Gjurmët e shëmtuara, të, të mëkateve. Mëkatet lën shumë gjurmë të shëmtuara në zemrën dhe në trupin e njerëzit. Ndërto mund të përmendim të privuarit nga dituria. Dija është dritë hedhur nga Allahu në zemrën e njerëzit, por mëkati e fik atë. Kur Shafiu u ul para Malikut, ky i fundit u habit nga inteligjenca e zgjuarësia e tij dhe i tha: Pasha Allahun, po shoh se a i ka hedhur dritë mbi zemrën tënde, përëndaj mos e fika të me mëkate. Imam Shafiu ka thënë, për kujtesën time të kuajkia u ankova. Dhe me lënjën e gjunaheve më udhëzoj, dije, më tha, se dia mjërësi pre Allahut është, e mjërësi Allahut gjunahëqarit nuk i dhurohet. Dhi, të privuarit nga furnizimi, risku. Në elmus Musnet rasmetohet se një i privohet furnizimi për shkak të një mëkati që ka bërë. Ashtu është si kurse frika nda e bëhet shkak për sielin e furnizimit, në dë një mënyr edhe braktisja e saj bëhet shkak për sielin e varfëris. Pra, nuk ka mënyr më të mirë për të merituar furnizimi në Allah të se sa lërgimi nga mëkatet. 3. Ngurtësimi i zemrës. Kryerja e mëkateve shkakton një ngurtësim të zemrës, të cilën nuk mund ta zbuloj asnjë kënaqësi e kësaj bote. Edhe si kur ato të jenë të mbledhura së bashku, këtë shqetësim nuk e ndjen kush tjetër përveç njerëzve në zemrat e të cilëve ka akoma jetë. Një burru ankuat të këtë disat të ditur, për ngurëtësimin e zemrës së tij. Pasi e ti. Pas dëgjuan, i thanë, "Të kanë ngurëtësuar mëkatet, prandaj largohu prej tyre, nëse dëshiron të qetësohesh." 4. Ngurëtësia e zemrës së më mëkatarit ndaj njerëzve, dhe sidomos nga njerëzit e mirë. A i përbalet me natyre në egrë mes vetës dhe atyre e sa më shumë të shtojt kjo e grësim aqë më shumë a i shmanget nga takimi me ta. Privohet nga bereqeti të përfituarit për tyre, afrohet për e partisa shëjtanit, për aqë se largohet nga më e kjo s'jeli e eger forcohet deri sa e zotron më katarin edhe gjindet e përnishëm i tyre dhe fëmijëve, gruaz dhe të afrmëve të ti, mi disti dhe vetës sa që shikon të e edhe me vetën e ti. Disa nga djetarët e par kanë thënë, Me vërtetë, Unë nuk i binde ma laud, këtë gjë e shote sielje dhe vesë dhe grua sima. Vështërsimi i punëve Kur më katar i të bëjnë do një punë, a i do të shohë se si do t'i vështërsohet dhe nuk do t'jetë në gjëndje të përfundoj. Kur se një riu që i bindet a laud, e gjenat të punë të lehtësuar dhe arrin të përfundoj me sukses. Pasha Allahun, është për të quditur. Si ka mundësi që njeri u t'i gjej të mbyllura dyërt e punve dhe të di se nga i vjen një gjetil. Gjasht, zemrën e mëkatarit, e mbulon e rësira dhe e unë gjeson me rësiren që shikojnë sytë, sepse bindja nda e laut është dritë dhe mëkati është e rësirë sa më shumë që forcohet kjo errësirë në zemrën e tij, aq më shumë i shtohet pasiguria derisa i bie në risi dhe në humbje. Ai ngjan me njeriu që është i verbër, që del në mes të natës dhe ecën i vetëm në rrugë. Errësira shtohet gjithnjë e më tepër derisa e mbulon plotësisht. Ibn Abbas radiallahu anhu ka thënë: E mira është shkëlqimi i fytyrës, drit e zemrës, zjerim një riskut, forcë e trupit dhe dashurin në zemrët e krijesave. Kurse më kati është në zjerje e fityrës, e rësire zemrës, dopsi e trupit. Gjashtë, zemrë e mëkatarit e mbulon e rësira dhe ajo në gjason me rësiren që shikojnë sytë, sepse bingjën dhe Allahut është dritë dhe mëkati është e rësirë. Sa më shumë që forcohet kjo errësirë në zemrën e tij, aq më shumë i shtohet pasiguria derisa i bie në risi dhe në humbje. Ai ngjan me një njeri të verbër që del në mes të natës dhe ecën vetë i vetëm rrugëve. Errësira i shtohet gjithnjë më tepër derisa e mbulon plotësisht. Ibn Abbas i ka thënë: "E mirë është shkëlqimi i fytyrës, drita e zemrës." zjerim një riskut, forcë e trupit dhe dashurin në zemrat e kryesave, kurse më kati është të në nëzirja e fytyres, e rësire zemrës, do bësi e trupit, pakësim një riskut dhe uretje në zemrat e njerëzve. 7. Mëkatet do bësojnë në zemrën dhe trupin. Kryerja e mëkateve të do bëson zemrën dhe ja e heqa saj gjallërin e jetën forca e besimtarit ndodhet në zemër dhe sa më shumë i forcohet ajo aq më shumë i forcohet edhe trupi nga ana tjetër edhe nëse është i fortë në trup më gatarin e tradhton forca e tij në momentet kur ai ka më shumë nevojë për të keni parasysh gjendjen e trupave romak dhe pers forca i tradhtoi në kohën kur kishin më tepër nevojë për të dhe ishin besimtarët ata që i mposhtën me forcën e trupave dhe zemrave të tyre. 8. Të, privuarit nga adhurimi. Mëkatet janë shkaqe më se të mjaftueshme që, mjaftuesh që njeriu të pengohet nga kryerja e një adhurimi të caktuar, më pas të një adhurimi tjetër e kështu me radhë. Pra, me kryerjen e një mëkati i pritet të rruga shumë adhurimeve dhe secila prej tyre ka vlerë më shumë se dy njëja. Mëkatari një njëriut, e cili pas i ka ngrënë ditë shka, së muret ashtë gjatë, sa që kjo së mundje e privonë ushime më të mira se sa i që hëngri më parë. 9. Mëkatet paksojnë vitet e jetës dhe fshimë bereqetin e saj, ashtu si që tonë vepra e mirë jetën dhe të njetën mënyrë edhe vepra e keshe e paksojnë atë. Rreth kësaj teme njerëzit kanë mendime të ndryshme. Një grup prej tyre kanë thënë se mëkatet e paksojnë jetën ashtu siç e paksojnë edhe riskun. Për shtimin e këtij të fundit, Allahu ka vënë kushtet, të cilat duhen plotësuar. Si rrjedhoi, edhe për shtimin e jetës ekzistojnë shkaqet për katse. Sipas këtij grupi, jeta shtohet me shkaqe, ashtu siç edhe paksohet me shkaqe risku dhe dëvdekje, lumturia dhe dëshpërimi, shëndeti dhe sëmundja, pasuria dhe varfëria, edhe pse funksionojnë me caktimin e Allahut, ato caktohen prej ti në bazë të shkaqeve. Kurse një grup tjetër thotë se kryerja e mëkateve ndikon negativisht tek jeta e vërtetë që është jeta e zemrës. Për këtë arsye në sure nahl Allahu Gjeleshanu hu e ka konsideruar jo besintarin të vdekur e jo të gjallë. Pra, jeta e vërtet është jeta e zemrës dhe moshe njëri u të shkoha a jetës e ti. Moshe është vetëm ajo jo kohore, gjatë së cilës njëri u ka qeni lidhur me Zotin. Vetëm orët e kësaj kohë janë orët e jetës e ti. Punët e mira, devoqëmëria dhe adhurimi, ishtojnë këto orë, dhe shumë ma e tyre përbën moshën e vërtet. Me një fjalë, nëse njëri ju largohet pre Allahut dhe mbu shkohën e ti me më kate, ader një piesë e mire jetës e ti të vërtet, ka unë burkot dhe frytet e kse kotësie, a i do t'i gjej në ditën e gjykimit për të cilin në kuran thuet. E thot, o oh, i gjori unë, si kur të isha përgatitur për jetën time. Pra çështja që ndron, nëse ky njeri ka lërk pamësi për, për të realizuar interesat e kësaj bote dhe botës tjetër. Nëse i mungon ky vizion, në të vërtet ai e ka humbur të gjithë jetën e tij. Rruga do të zgjatet për shkak të pengesave, ndërsa shkaqet për të bërë vepra të mira do të vështirësohen në varësi të shpenzimeve të kohës për veprat e kundërta me to. Në realitet, ky është paksim real i jetës së tij. Sekreti i kësaj çështje qëndron në faktin se mosha e njerëzit është periudha e jetës së tij dhe jeta e vërtet është ajo që kalohet në përkushtim ndaj Allahut. Mëkati sjell mëkatin. 10. Mëkatet sjellin njëra tjetrën dhe njeriu e ka të vështirë të largohet prej tyre. Disa dietar kanë thënë se kur e keqja pasohet nga një e keqe tjetër, atëherë kjo tregon se është dënim. Kurse kur e mira pasohet nga një e mirë tjetër, atëherë kjo tregon se është për shpërblimit, sepse kur njeriu bën një punë të mirë, ajo punë që qëndron në krah të saj i thot: "Më bëj edhe mua." Nëse njeriu e bën edhe punën e dytë, atëherë e treta thot të njëjtën gjë një e kështu me radhë derisa shumë fishohen të mirat. Një gjë e tillë ndodh edhe me veprat e këqija. Nëse besimtari nuk kryen vepra të mira, ai ngushtohet shpirtërisht dhe e ndjen veten si peshku që braktis ujin derisa të kthehet përsëri në të, për të qenë i qetë dhe i kënaqur. Ndërsa kur krimineli e braktis mëkatin dhe kthehet tek adhurimi, ati ngushtohet gjoksi e i këputën kratë deri sa t'i këthehet për serin. Shumë njërës që kryen mëkate të më dha, e bën këtë gjë pa e ndjerë asë kënaqësi, kënajsi, për kundra zi ndjen dhimbje kër ndajen për këtyre mëkateve. Këtë të vërtet, e ka pranuar edhe vetë Hasan Bin Hani, priesi i popullit të ti, cili ka thënë, e biva me ëndjet të ma dhe gjerë në fund një gotë, me tjetërën prej saju shërova në për afshtë të grotë. Kurse një tjetër thotë, së mundje që ajo por edhe i laqë për mua, si të shpia si në shëron një godë verë në duar. Kështu, një riu vuan për adhurimin, e bën zakon dhe do mbi bi gjithë shka tjetër, për këta Allah me më e ti, i dërgon e një që e nëzisin në me forës drejt këti adhurimi. Në të kundërt, një riu vëzhdo t'i bëj zakon më katët, t'i doj dhe t'i preferoj ato mbi bi gjithë shka tjetër, saj që Allah i dërgon shëjtanin për t'a nëzitur drejt tyre. I pari, forcon u dhëtari në adhurimit të ti, ndërsa ata i bëhe ndimës të ngusht, kurse i dyti, forcon u shtarët e mëkateve, ndërisa ata i bëhe ndimës në kryeri e mëteshme të këtyre mëkateve. Mëkatet e do zemrën. Pasoj më e frikshme kryeri së mëkateve është do pësimi zemrës. Si rezultat, të mëkatari forcojt dëshira për mëkatin dhe dopsojt dëshira për pendimin të këzoti. Kjo gjë gjëndodhë në mënyrë graduale derisa i zhvishet krejtësisht nga dëshira për pendim. Edhe si kur të vdes gjysë e zermës e ti, haj nuk ka për të penduar të ka Allahu gjelesha në hu. E do të paracitet mëse shumë ti me pendimin dhe kërkesen për falje e gënjështrave vetë me gojë nërko që zemrë e ti është e lidhur pas mëkatit dhe vazhdojnë të këmgull në kryerin e ti sa herë që e pët mundësia për këtë gjë. Kjo është një nga së mundjet më të më dha që të qonë drejtë humbis. Mëkatet e zhveshin zemrën nga uretje për to. Mëkatet të largojnë nga zemrë uretje në tyre dhe vjen një moment kur njëri u ti bëhet zakonçme atë nuk i bëjnë më për shtypje. Si e rjedhoj ati nuk i vjenë rënda, spak nëse të gjithë njerëzit e shikojnë dhe i flasin. Këta jam priesit e fasikëve, dhe kjo është kulmi rezikut e knajsia më e madhe. Madhje ndonjëri njëri për tyre, a edhe të mburet me mëkatin e ti para të tjerve duke thënë, o filanu, në bëra kështu, e, edhe kështu. Ha, këta njërës, Këta njerëz nuk falen kur, dhe rruga e tyre drejt pendimit është e mbyllur. I dërguarja Allah alayhis salam ka thënë, i gjithu me im është i falur, përveç atyre që shfaqin hapur mëkatet e tyre. Allah u ambullon ato, për më pas ato i shfaqin duke thënë. O filan, sot bëra kështu e kështu. Mëkatarje të cënon vetën e ti, edhe pse Allahu janë mbulon mëkatet kur u ngrys. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Çdo mëkat nga mëkatet është trashëgimi e një populli nga popujt e zhdukur prej Allahut. Homoseksualiteti është trashëgimi nga populli Lutit. Marrja e të drejtës me tepricë dhe, dhe kthimi i saj me pakicë është trashëgimi prej popullit të Shuajbit. Mundje madhësia në tokë dhe prishja e saj me veprat këqija është trashëgimi nga populli i faraonit. Mundje madhësia dhe padrejtësia janë trashëgimi për popullin e Hudit. Pra mëkatet Kam veshur veshjet e disave për këtyre popujve të cilët janë prej armiqve të Allahut. Abdullah ibn Ahmedi transmeton në librin e tij Ezud nga babai i tij se Malik bin Diari ka thënë: Allahu izbriti zbriti shpalli një profeti pre profetve të Izraelit që ti thoshte popullit të ti, mos hynja ty, ku hynë armiqë mi, mos vish një veshqet armiqëve të mi, mos i hip një kafshë të të mi, mos hani ushimin armiqëve të mi, që të mos bëheni edhe ju armiqë të mi si kursata. Në El Musnet transmetohet nga Abdullah bin Umer se i dërguar i Allahu të lejë selam ka thënë I am dërguar me shpat para kiametit Deri sa të adhurohet Allahu i vetëm e pashok Risku është vëm poshtë hijes e shtizësime Dhe për te që nuk u bindet urdrave të mi është caktuar poshtërimi dhe përbuzja Kush i për një, një populli A i është prej tyre Mëkatet bëhen shkak për poshtërimin e njeriut. Mëkatet janë shkak i poshtërimit të njeriut të kallahu dhe i pavlef shmërisë të ti në sytë të kryuësit. Hasan el Basriu ka thënë, u poshtëruam prej ti sepse nuk ju bindën, e si kur të ishin krenar, Allahu do t'im bronte. Kur njeri e poshtëron vetën para Allahut, atën nuk do t'anderoj as kushë, si që thuet edhe në kuran, atë që e poshtëron në Allahu, nuk do të ketë njëri që të nderoj. El Hajj, a i të, të mdhjet, edhe nëse ka njërës që e madhërojnë, ata e bëjmë pre frikës nga i keqe që, që mund t'ju siela i, dhe në realitet, ky madhërim dhe i ti, është gjëja me pavlerë dhe me u rryrë në zemrën e tyre. Njëri u vazhdo në kryerin e mëkateve, derisa në zemrën e ti, në zemrën e ti, Kto këto mëkate bëhen të pallogaritshme. Pa dyshim, kjo është një shenjë e qartë e shkatërimit, sepse sa më shumë të zvoglohet mëkati në sytë e njeriu, aq më shumë zmadhohet ai tek Allahu. Nësa ju në Sahihun e Buhariut transmetohet se Ibn Mesud i në sudi ka thënë: Besimtari i shikon mëkatet e ti si të jetë në rrezën e një mali, duke patur frikë se mos ky mal i bie përsipër kurse krimineli shikon më e ti si një miz, që ka qëndruar në hund dhe largon me dorë derisa ajo fluturoj. E keqja e mëkateve. E keqja e mëkateve kalon edhe tek njerëzit e tjerë dhe kafshët. E Buhurere radiuallahu anhu ka thënë, me të vërtetë zojt në folën e tyre ngordhin prej padrejtësisë së ndonjë të padrejti. Mujahidi ka thënë, kur viti është i thatë, Kafshët malkojnë mëkatare dhe thonë, kjo është prej mëkatarëve të bive të ademit. Mëkatarit nuk i mjafton dënimi mëkatit të ti, prandaj në malkim përfshien edhe të pafajshmit. Mëkatet shkaktojnë për buzje. Kryeria mëkateve shkakton për buzje. Kjo është një fakt i vërtet, sepse krenarie që ndronë vetëm në bindjen ndaj Allahut. Allahu Gjeleshanu hu thot, ku e dëshiron krenarin, leta di se tër krenaria i takon Allahut, që të thot se një riu duhet ta kërkoj krenarin duke ju bindur kryu e si të ti. Disa nga djetarët e pare bënin këte lutje, o Zot, më bëj krenar me adhurimin tëndë dhe mos më përbuz me mungesën e bindjes në dajteje. Hasan el Basri u ka thënë, edhe si kur mushka t'i shkel me këmbë dhe mbi ta të kalojnë kuajt, zemrat e tyre nuk do t'a braktisin kur më katin. Allah u ka caktuar që i pa bindurit për buzet. Abdullah i bon Mubareku ka thënë, kam parë zemrat që në më katë vdesin, kam gullja në të përbuzjen, trashëgonë. Braktisja e mëkateve është jeta e zemrave. Mirësi kur hap yt për tyre të largon. Mëkati prish mendjen. Mëkatet e prishin mendjen. Atë brenda së cilës ndodhet ndriçimi. Mëkati e fik dritën e saj dhe kur kjo dritë fiket, mendja dobësohet edhe humbet energjinë. Disa djetarë kanë thënë, nuk i ka thyër kush urdre të Allahut e të mos i ketë humbur mëndje. Kjo është mëse dukshme, sepse nëse do të kisha mëndje në regull, ajo do të kisha ndaluar të zotin nga kryërje mëkatit. Këshillat e kuranit, të besimit, vdekjes dhe të zjarit, e ndalojnë këtë njeri nga kryërje mëkatave. Të mire të dy njasë që i shken kod përshka këtë mëkatit, janë shumë herë më te për se gëzimi dhe në knajsia që ndjenë a i nga mëkati. Pas gjithë kësaj, a mund të ja afrohet mëkatit një mëndje shëndosh? Mëkatet vullosin zemrën. Nëse shtohen mëkatet, e vullosin zemrën e të zotit. Në kuranë Allahu thotë, jo nuk është ashtu, për të këqia që punuan, u ambuluan zemrët. Si pas djetarve, vullosja e zemrës është rezultati kryerje së vazhdueshme të mëkatit. El Hasani ka thënë, kjo është efekti kryerje së mëkateve të një pas njëshme deri sa zemra verbohet. Të tjerë kanë thënë, kur mëkatet shtohen, zemrat rrethohen. E vërteta është se kjo zemrë ndryshket për mëkateve nëse shtohen ndrysh ku përhapet deri sa të bëhet mbulles, e më pas përhapja vazhdojnë deri sa bëhet vull. Kur të ndodh e gjitha kjo, zemra kthehet së prapthi, dhe ndërko armiku i saj e drejton ku të doj. Mëkatet shkaktojnë malkimin. Mëkatet e e fusi njëriu në grupin e të malkuarve nga anën të dërguarit Allahut të a.s. Profeti a.s. e ka malkuar atë që bën dhe kërkon bërjen e tatuajit, atë që zjat apo kërkon të zjas flokët artificialisht, atë që e heq dhe kërkon heqen e vetullave, dhe atë që ndan apo kërkon të ndaj dhëmbët e përparme. Gjithashtu, a i ka malkuar ngrënësin, marësin, shkryesin dhe dëshmitarët e kamatës. Profeti A.S. e ka malkuar hajdutin, pianecin njëri që e zien, që e shet dhe që blen verën, si dhe parat që fitohen prej saj. Profeti A.S. ka malkuar njëri që ndryshon shenjat e dukshme në tokë, si dhe kufit saj. Ka malkuar atë që malkon prinderit e ti. Profeti A.S. ka malkuar atë që e bëndit shka që ka shpirt si shenjë për të goditur me shigjet. Ka malkuar burat që bën biseksual dhe grat që bën burra. Ka malkuar atë që bën kurban për dikë tjetër përveç Allahut. Profeti Muhammed A.S. ka malkuar atë që bën pamje me shpirt Profeti Muhammed a.s. ka malkuar ata që bëjnë veprën e popullit të lutit, ata që ka sharë baban dhe nënën e ti, ata që devion të verbrin nga rruga. Ka malkuar ata që bëjnë mardhenje seksuale me kafshët, ka malkuar ata që ka damkosur kafshët në fytyr. Ka malkuar atë që ka dëmtuar apo që i ka ngritur kurth muslimanit. Profeti Muhammed a.s. ka malkuar grat që vizitojnë varet dhe njerëzit që i kthejnë këto varri në gjami. Ka malkuar atë që i ka bërgruan të ndërprej mardhënjet me burrin ose robëreshën me të zotin e saj. Profeti Muhammed a.s. ka malkuar atë që kryen mardhënjë anale me gruan e ti, ka malkuar atë që nuk identifikohet ma të si në vërtet, ka malkuar atë që shanë sahabët. Gjithashtu, profeti A.S. ka thënë se engjit e malkojnë atë njëri që i drejton vëllajt të sopën e hekurit dhe gruan që ngryset duke braktisu shtratin e burit të saj. Në kuran, Allahu Gjeleshanuhu ka malkuar atë që bënd trazira në tokë si dhe atë që ndërpren lidhjet fare fisnore. Në kura Allahu lau gjile hu, ka malkuar atë që i ka bërkeq ati dhe të dërguarit të ti. Atë që nuk tregon rreth argumenteve dhe udhëzimit të zbritur nga Allahu. Allahu gjile shanu hu, ka malkuar atë që akuzojnë për imoralitet gratë e ndeshme dhe besimtare ka malkuar atë që e ka konsideruar rrugën e jo besimtarit më të drejt se të besimtarit. I dërguar i Allah të selam. E ka malkuar burin që vishet si grua dhe gruan që vishet si bur. Gjithashtu, a i ka malkuar njëri që je i e përryshvet, atë që e merë dhe atë që bëjt në dërmjetës për të. Sikur të mos ishte zidhja e vet njëriut për qemprit malkuarve nga Allahu, i dërguar i ti nga engjit, këtu do të gjesh shumë arsye për largimin nga kryerja e këtyre veprave.